Sot po i zbulojmë për herë të parë ofertat fantastike të Kimit për festën e bukur të Bajramit që po na vjen. Që 3-4 ditë të më përmend këto oferta. Yes, Hajde. i kemi marrë të part, tash i kanë postu edhe në Instagramin Kimi Coffee and Cake House. Oferta e Bajramit e para është kjo. Baklov, 25 copa, një tepsi goxha, goxha me format gjigant, edhe një tort për 8 deri në 12 persona. Okej. Tortën mundeni me zgjedh brenda ofertës sipas dëshirës, krejt kjo për 20 euro. Për porosi të ofertave të Bajramit, kontaktoni numrat e Kimit edhe ja u bojnë gati, edhe mundeni pastaj mi tërheq në Kimin Shesh, në Kimi Gavran, në Kimi përballë ETC-s ose te Kimi në Varosh. E kemi edhe ofertën e dytë Hajde. që vjen një tepsi rrumbullake tashi e bakllavës me 30 copa bakllavë edhe një ëmbëlsirë për 12 deri në 15 persona. Kjo ofertë është për 25 euro. Është oferta e dytë, edhe oferta e tretë janë tortat në ofertën e tretë, ëmbëlsirat për 8 deri në 12 persona veç 8 euro për Bajram, edhe tortat për 12 deri në 18 persona veç 13 euro.